Dyshime për parregullsi dhe për manipulim me vota gjatë procesit zgjedhor të 12 tetorit kanë shprehur disa antarë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Antari i KQZ-s nga radhët e PDK-s Ilir Gashi ka shprehur shqetësim për shkeljet që tha se janë evidentuar në një vendvotim në fshatin Belinc të komunës së Shtimes, e për çka ka kërkuar që organet e rendit dhe të drejtësisë të nisin hetim. Bazuar në të dhënat e paraqitura, ekzistojnë indikacione të qarta për shkelje të rënd të procesit zgjedhor, përfshirë dyshimet për përdorimin e metodës së njohur si treni bullgar, gjetjen e një fletvotimi fals dhe mungesën e fletvotimit origjinal. Këto elemente përbëjnë dyshime serioze për kryerjen e veprave penale që cënojnë integritetin e zgjedhjeve. Nëse këto dyshime vërtetohen, ky rast nuk guxon të mbetet në heshtje dhe pa pasoja ligjore, sepse çdo veprim që cënon vullnetin e qytetarëve përbën rrezik serioz për procesin demokratik në vend. Dyshime për manipulim të rezultatit zgjedhor ka ngritur edhe antari tjetër i KQZ-s nga radhët e AK-s, Muharrem Nitaj. Ai ka kualifikuar shqetësuese qindra raste të evidentuara të ndërrimit të vendvotimeve. Janë disa komuna që e kanë ngritur alarmin për këtë dukuri, por rasti me eklatant duket të jetë komuna e vogël e Junikut. Kandidati për kryetar i kësaj komune, Agron Kuqi, në një ankesë drejtuar KQZ-s, flet për rritje të pazakon të numrit të votuesve nga persona që nuk kanë as adresë, as mbiemër, as vend pune, as ndonjë lidhje tjetër me këtë komunë. Çështja e ndërrimit të vendvotimeve, posaçërisht kalimi i votuesve prej një komune në një komunë tjetër, duhet të evidentohet si problem serioz i këtyre zgjedhjeve, në mënyrë që të mos përsëritet në zgjedhjet e radhës. Për dyshimet e ngritura në Junik, hetime ka kërkuar edhe deputeti i AK-s Daud Haradinaj. Juniku si një zonë zgjedhore ka shumë qytetarë nga qytetet e tjera, të cilët në mënyrë shumë të organizuar janë regjistruar si votues të Junikut. Kjo përbën vepër penale dhe si e tillë duhet urgjentisht të hetohet. KQZ-ja duhet ta publikojë listën zgjedhore të kësaj komune, pasi kjo është shumë e qartë si skemë dominimit numerik kriminal. Një ditë më parë, Prokuroria Themelore në Mitrovicën e Jugut bëri të ditur se ka nisur grumbullimin e informatave për dyshimet se ka pasur keqpërdorim të votave në fshatin Shqipal.